kryenare, deklarata e Ronaldo Sharkës për lidhjen e çiftit, ja si ka reaguar Romeo. Deklarata e fundit e gazetarit Ronaldo Sharka mbi ndarjen e supozuar mes Romeo Veshaj dhe Heidit Baci ka tërhequr jo pak më tepër vëmendjen. Ai është shprehur se ndarja mund të jetë thjesht një taktik për të tërhequr vëmendjen. Më duhet ken skenare të vjetra këto. Romeo ndjek gjithfisin e Heidit në Instagram, kur dikush ndahet prish dhe me fisin, nuk besoj që jam ndar. Thjesht erdhi një lajm në dorë dhe ato e kanë mbajtur të karikuar këtë lajm, ka thënë Ronaldo gjatë intervistës së djeshme në Wake Up. E di çfarë? Pas kësaj deklarate, është arritur që Romeo ta heq atë nga lista e tij në Instagram, edhe pse Ronaldo vazhdon ende ta ndjek atë.